Teksa kanë kaluar 2 ditë nga atentati mafios ku humbi jetën 50 vjeçari Ardiani Kulaj, policia e shtetit nuk ka ende një person të identifikuar apo arrestuar. Detajet e reja janë zbardhur lidhur me autorin, i cili në momentin e atentatit ka qenë i vetëm, për dyshohet se është ndihmuar nga një tjetër person për t'u larguar. Ndërkohë burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se autori ka ardhur me motor nga Shkodra në Shëngjin për 3 ditë me radhë, derisa në 19 prill ka finalizuar atentatin ndaj Ardiani Kulajt. Motori është parë fillimisht më datën 17 prill përpara lokalit të Nikulajt, por me sa duket autori nuk e konstatoi objektivin, teksa vrasja është finalizuar mesditën e 19 prillit. Me të njëjtin motor autori është rikthyer në Shkodër, ku nga kamerat e sigurisë është konstatuar deri në hyjet e Shkodrës. Mister mbetet fakti se si ai ka kaluar të gjitha postbllokët e policisë së shtetit. Pamjet filmike të siguruara nga Syri Televizion tregojnë momentin kur autori futet në ambientet e lokalit dhe pasi e pyet si Ardian për të konfirmuar dhe njëherë shënjestrën e tij, ai ekzekuton me 7 plumba të armës pistolet TT. Burime nga policia bëjnë me dije se ka dyshime të forta. Të paktën 2 persona e kanë vëzhguar për rreth 2 javë Nikulajin deri ditën e ekzekutimit. Gjithashtu dyshohet se një ndër informatorët mund të ketë qenë afër Nikulajit. Ky dyshim vjen edhe për shkak të rrugës që ka ndjekur ekzekutori, i cili u fut nga pjesa e mbrapshme e lokalit dhe shënjestrën e kishte të qartë. Personat të cilët ishin prezent në vendin e ngjarjes, vjerri një nga kamarierët e lokalit dhe një rrojës sigurie, të tre janë shoqëruar dhe kanë dhënë dëshminë e tyre lidhur me ngjarjen, por nuk ka qenë shumë ndihmuese sa i përket zbardhjes së saj. Ndërkohë pistat ku po heton policia janë gjakmarrja dhe vrasje me përpavi politike, pasi Ardiani Kulaj njihej për angazhimet politike, por edhe si biznesmen i njohur në rrethin e Lezhës.